Me qindra besimtar të krishterë ortodoksë të Durrësit, por dhe shumë banorë të tjerë, kanë marrë pjesë në kryerjen e udhës së kryqit, apo të lëvizjes së epitafit të Krishtit. Ky është një rit fetar që organizohet në mbrëmjen e të premtes së Zezë dhe që synon të shpreh dhimbjen e besimtarëve për kryqëzimin e Krishtit. Ceremonia e shërbesës së epitafit dhe procesioni filloi nga kisha ortodokse Apostull Pavlit dhe Shenasit, dhe shërbesa u krye dhe u shoqërua nga të gjithë kleriket ortodokse të kishës. Si shihet dhe nga pamjet, ka qenë një kortezh i madh besimtarësh që kanë shoqëruar epitafin, atë që në fenë krishterë simbolizon Krishtin e kryq. Me një marshim të heshtur, qindra persona kanë bërë parakalimin tradicional të nisur nga kisha Apostull Pavlit dhe Shenasit në bulevardin kryesor të qytetit, në afërsi të bashkisë pranë murit të lashtë. Procesioni u ndal për disa minuta në përkujtim të Shenasit, që mendohet u martirizua në afërsi të këtij muri. Dita e premte e kësaj fundjavë në liturgjinë fetare përkon me të premten e Zezë që simbolizon vdekjen e Jezu Krishtit. Sipas historiografisë krishtare, Jezu Krishti vdiq në kryq ditën e premte për të ringjallur më pas mes natrave të shtunës duke u gdhirë diela, që përkonde me festën e Pashkëve, festa që së bashku me Krishtlindjen është më rëndësishmja në kalendarin e krishterë.